dhe pas taksuar që mund jetë 2 vjeçare, 3 vjeçare, 10 vjeçare varet se si do të zhvillohen diskutimet tutje, por duket që asot nuk do të ketë pra marrveshën nga ajo që është raportuar në far forme me spalve edhe për këtë që ekziston tash, pra kjo marrveshje, ky propozim evropian ku është mbetur të diskutohet pikrisht për planin e zbatimit, por që edhe këtu palët kanë dallimin me theks veçantë dy pikat më kontestuese, ajo e 7 dhe 10 asociacioni dhe kishat ortodokse serbe. E sakt është dhe askush nuk ka pritë që sot do të ketë marrveshje për pajtim në të vërtetë për pakon. Dhe ne të gjithë po i presim këto dy pikat se cilat do të jenë protokollet suplementare në lidhje pikrisht me këto dy pikat dhe si do duken. Domethënë gjithçka që ne sot apo tani e flasim mund të jetë vetëm bisedë, por që nuk e dim se çka po ndodh brenda dyerve të mbyllura, dhe siç dihet në çështjen e dialogut, në një moment të caktuar mund të jetë kohë të ndryshme një vendimi final, prandaj sugjeroj që të mos ngupemi në këtë moment dhe të presim dhe të shohim se cili do të jetë rezultati final. Të tjera pastaj mbeten të shihen, unë uroj uroj që edhe njerë po e them që periuda që mbetet para njëve deri te arritja e marrveshjes finale të jetë. Sa më e shkurt, ne kemi obligim para qytetarëve tanë, para gjeneratave që vijnë, miqve tanë, që t'ua garantojmë dhe t'ua sigurojmë një të ardhme më të mirë nga ajo që ka qenë. Deri tani, sigurisht që është detyre jona e të gjithëve që da angazhojemi drejt këtij qëllimi të përbashkët. Po, keni qenë pra për një kohë pjesë institucioneve të Kosovës edhe diplomacisë e Kosovës, por a keni hasur, themi ndonjëherë një themi vëmendje ka shtuar të faktorit ndërkombëtar, sepse edhe kjo pjesë e periudhës së më pastajshme që po i referoni, pra pakashëm është ka një garancë, ka një mbështetje të fuqishme të Bashkimit Evropian e me theks veçantë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Atëherë, po pa tjetër, sa herë që kanë qenë takimet e dialogut dhe arritja e marrëveshjeve të tilla, vëmendja e gjithë opinionit publik dhe diplomacisë ndërkombëtare ka qenë në vazhdimësi, do të thënë shumë e shtuar. Siç dihet, para çdo takimi në Bruxelles të dialogut, çdo herë ka qenë edhe fala amerikane pjesëmarrëse, normalisht gjithë faktorët relevant brenda Bashkimit Evropian, dhe është gjë e natyrshme që e vendot, po them nuk duhet haruar një moment i cili ka qenë ndoshta edhe nxitje në rrethana të cilat ne po jetojmë, lufta në Ukrainë, e cila e ka vërë Bashkimin Evropian më të vëmendshëm, ka shi arritjes së marrëveshjes në mes të Kosovës dhe Serbisë, sepse në vazhdimësi kam thënë që Evropa është në luftë dhe duke qenë në rrethana të tilla, duke pa agresionin rusë ndaj Ukrainës, si dhe thirrjet e kopaskoshme të politikanëve në Rusi, që nëse sot jemi në Krimin, nesër do të jemi në Prizren, domethënë ata nuk heqin dorë në asnjë moment që Ballkani Perëndimor të jetë influencuar, ndikuar dhe të jetë nën sundimin e tyre. Kjo ka qenë si alarm ndaj BE-s dhe ndaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës që krizat të cilat janë në Evropë dhe sidomos në Ballkan që llogaritet qendra e Evropës të zgjiten në mënyrë që ti ikim dhe të te kalohen dhe që Serbia e cila është shumë shpesh është si tem zona në cilën më leti ndikohet dhe ndërveprohet nga Rusia, të mbahet nën influencën e Bashkimit Evropian të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe jo vetëm Serbia, por ne kemi pa që edhe Republika Srpska, sepse dhe ajo është një zonë tjetër vatër ku ndikimi Rusisë është tukshëm i madhë. Dhe kjo është sigurisht arsyeja ka njerë, po temë qështja e invadimit të Rusisë në Ukrainë, një shtytse më e madhe që e ka bërë Bashkimin Evropian të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ta kthejmë vëmendjen ndaj Kosovës dhe ndaj Serbisë ndaj arritjes marrëveshjes finale. Sigurisht ngjarjet të tilla çdoherë përcjellen me vëmendje të shtuar dhe e të rrikin vëmendjen të gjithëve. Është një kat për qytetarët e Kosovës që ndoshta në një ditë të shtunë të vikendit e kanë kaluar para mediave dhe televizionit duke prit rezultatin final të takimit të sotëm, me gjithat është një ditë dhe vetën e rëndësishme dhe nuk duhet anashkaluar.
Dhe në base një qështje të fundit, zonja Ahmetaj, si mund vlerësohet pozicioni Kosovës pra në këtë takim të orit sot, teme edhe me qëndrimet e spektrit politik, partive politike, opozitare ose në qeverisje, përballë përfaqësuesve të Serbisë, sepse duket që atje ka pasur më shumë kundërshtime për këtë për çka po diskutojnë sot në orë për dallim nga Kosova, që megjithëse ka pasur një farë rezervash nga partitë opozitare, nuk është që i kanë thënë jo, themi vazhdimit të diskutimeve, avancimit në procesin e dialogut dhe arritjes deri tek një marrëveshje që normalizon raportet mes dy shteteve. Atëherë tek sa i përket Serbisë, dihet që atje aktori kryesor dhe atje, apo aktori kryesor në Serbi është vetë Vučić, dhe ai është një personazh shumë teatral, i cili i pëlqejnë dramat dhe gjithë shka që sillet në Serbi është krijes apo kreatur e krijuar nga vetë ai. Ai ka ushtyer edhe nacionalizmin, edhe anti-evropianizmin apo kundër ka qenë i kanë cit ato forcat politike kundër vlerave liberale të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ashtu si që i kanë cit edhe do duhet të gjej formën që ti te i kaloj. Domethënë është ai alfa dhe omega në gjithë çka që ndodh brenda Serbisë, dhe sikur ato rryma të cilat janë kundër marrëveshjes, sikur se ato të cilat bëjnë thirrje ditët e fundit që përfundimisht të vendosen sankcione Rusisë dhe të madje edhe të largohet të shpallet persona non grata ambasadori rus në Beograd, të gjitha ato janë të nxitura nga vetë Vučići, dhe është në dorën e tij të vendosë si do t'i menaxhoj këto fenomene brenda shoqërisë serbe. Ndërkaq, sa i përket Kosovës dhe qasjes të qeverisë të Kosovës, është vërtetuar edhe njëherë që deklarimet fare në fillim që dialogu do tjetë në pitën e 7, do me të në fare në fund, nuk qëndrojnë, dhe shumë shpej qeveria e Kosovës e ka kuptuar se nuk mund të bëhet asë një hap pa u zgjedhë përfundimisht qështjet e dialogu dhe qështjet e hapura me Serbinë. Pambarësisht se janë munduar fare në fillim që t'i nxjerrin pikat të cilat ju kanë dukur interesant dhe ku kanë menduar llogaritur se mund të fitojnë pëjena politik, e kanë përtetuar se një gjë e tillë nuk mund të bëhet, dhe se dialogu si i tillë, domethënë nuk mund të nxjerrësh vetëm atë çka është në interesin tënd, por është diçka e cila duhet të trajtohet me tërsinë e vet. Në mesku e kanë kuptuar rëndësinë e vet dhe kanë kuptuar se mrekullitë të cilat i kanë premtuar gjatë fushatës elektorale nuk ekzistojnë, yjet nga qielli nuk mund të zbriten, por këto janë rrethanat në të cilat ne operojmë dhe ky është realiteti, domethënë me të cilin duhet ballafaquar, dhe sigurisht që edhe faktin se me privilegjet dhe marrjen e pushtetit sigurisht që vjen edhe përgjegjësitë, dhe ikja nga dialogu nuk ka qenë zgjedhje, por ballafaqimi me realitetin me të cilin ne të gjithë jetojmë. Dhe përfundimisht e kam parë se nuk mund të bëhet ajo që ka dëshirohet, por duhet operuar dhe vepruar brenda rrethanave në cilat ne gjindemi. Sa i përket opozitës, opozita e ka gjithë të drejtën të deklarohet pro apo kundër, është qëndrimi tyne, kjo as pak nuk e pengon qeverin që të vendosë, sepse ka shumicën në parlament, dhe ajo që është vrejtë edhe nga ana që e opozitës është se në vazhdimësi ka qenë mjaft konstruktive dhe kanë përkra qeverin në dialog, në arritjen e marrëveshjeve, prandaj kjo është brenda kritereve dhe normave demokratike, do me thënë diçka që në asnjë moment nuk ka dalë jashtë suazave normale. Ta kujtojmë që opozita, kjo që është, nuk mund të krahasohet me pikrisht opozitarizmin që qeveria dhe në atë kohë partia vetëvendosje e bënte në kohën kur dialogu vazhdonte në Bruxelles, dhe me dhënë i dushëm, agresiv, pa ndonjë standard dhe pa fare etik ndaj qeverisë. Dhe me dhënë, kjo është ai dallimi shumë i madh që e dallon opozitën e atërshme dhe opozitën e tashme, dhe mendoj që kjo fazë në cilën ne jemi është më tepër, dhe dëmëdhën kjo fazë në cilën ne po kalojmë dialogun është më tepër për ta
fut edhe kryeministrin Kurti në në një pjesë të historisë në cilën Kosova është duke kaluar, sepse në vazhdimsi e kemi pa që ai sikur e ndjen një lloj handicapi që nuk ka arrit të bëhet pjesë e historisë së Kosovës, tani e pati shansën, tani e ka mundësinë të tregohet dhe ne mbetet ta shohim se cili do të jetë rezultati i punës së angazhimit të tij. Mira, dhe falënderit shumë zonja Ahmetaj për kohën, për gatishmërinë, për të dhënë këtë vlerësim mbi procesin e dialogut dhe mbi diskutimet e sotme në orë. Falënderit shumë edhe një herë. Falënderit edhe juve. Faleminderit shumë pra të ndërua shikues, ishim drejt për drejt me Mimoza Meta, ish ministri integrimit evropian, ish ambasadore e Kosovës, si dhe njëse pra e proceseve.